Më ka pëlqyer gjithmonë Dancing with the Stars. E kam ndjekur, domethënë sikurse në Shqipëri që është mbajt, ashtu edhe në botë, në vende të ndryshme botërore. Gjithmonë kam bërë tifus, sidomos për kolegët e mi që më kanë zbardhë fytyrën kur më është bërë ftesa për Dancing with the Stars. Akoma pa përfunduar pyetjen kam thënë po. Më pëlqen të kërcenjë, po gjithmonë ajo pjesa profesionale ngelet pikë pyetjes se edhe njerëzit a do e pëlqejnë vallëzimin tim që do ta bëj në dancing, edhe po shpresoj shumë për këtë gjë, mirë po do ta jap maksimumin. Herën e parë kur e pash se çfarë do kërcej, që është domethënë mambo, un jam tip kështu që lëviz. Mirë po prap kemi shumë punë dhe shpesoj që do të arrim aty. Normalisht që është gjithmonë e frikshme dhe sidomos ato padijshkat që të bëjnë sikur të fluturosh, është një pjesë akoma më ndryshe që të fut frikën sa do të arrish apo jo, mirë po them që me një vetbesim të vogël mund të arrish gjitha. Partneri me cilin do të kërcej është quhet Elton Merja. Kam fatin që e kam partnerin aty sepse me të vërtetë është një profesionist i shkëlqyer dhe më pëlqen diçka që është mjaft i rrept në atë që të ushtron, kërkon nga ti shumë dhe atë dua. Që balerini im të jetë i rep, sepse pavarësisht që Dancing with the Stars është show, ne kemi ardhur këtu për të bërë më të mirën, kështu që do t'i japim maksimumin. Dhe pastaj ka dhaj fatin që më ka mua si partnere. Flaka dhe Eltioni në një Mambo.